muslimani nuk re shuplak kur të gëzohet. Muslimani e madhron Allahun Azzawajal, e lavdron Allahun Azzawajal, do me thonë, thotë, Subhanallah, Elhamdu Lillah, La ilaha illallah, Masha Allah, Tabarak Allah, kur të njën diçka të mirë, ose kur të shehë diçka të mirë, ama me re shuplak, kjo nuk ka bazë në dinin e Allahut Azzawajal. Sa për sëqarim, ka bazë me një rast. A din kur ka bazë o musliman? Të burat e muslimanve, të burat, nuk ka arsye kur me re shuplak. Nuk ka kur arsye me re shuplak në dinin e Allahut Azzawajal. Të grat, ka arsye njëherë, me një venë. Ka arsye kur gruja dën guzën me reshu plak në dinin e Allahut Azzawajal. A din kur, o musliman, kur të gabon imami namaze, taravive ose gjumas, e nin gjemati imamin që gabon, ose e shohen që gaboj, atëre musliman duhet me thonë Subhanallah, ama grat nuk duhet me fol, grat nëse gabon imami rehen shuplak. Në kitë rast, lejohet që gruja me rej shuplak është i njohën në dinin e Allahot Azzawajal, ka thonë Muhammedi Aleyhi Salam, të rejhë një shuplak është për gratë. Në kitë rast, lejohet, për në ryshi edhe kur jetu lujt me thmi, nëse jetu lujt me thmi edhe në lojën me thmi i rej shuplakat, kjo nuk ka të keqë në dinin e Allahot, ose donë me i baj sharet dikojna, me i sharet, ose donë me thirë dikan edhe i rej, në këta nuk ka problem, ama jo kur të gëzohesh.